Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis ka ftuar për të hënën më 21 gusht liderët e Ballkanit Perëndimor dhe drejtuesit kryesor të Bashkimit Evropian për të organizuar një darkë informale në Athinë. Sipas zyrës së kryeministrit grek, takimi do të mbahet me rastin e 20 vjetorit që nga samiti i Selanikut i qershorit të vitit 2003, aty pra në atë samit ku vëndet e Bashkimit Evropian u angazhuan seriozisht për perspektivën e antarësimit të vëndeve të Ballkanit Perëndimor në një samit i cili ka mbetur në histori si agjenda e Selanikut për antarësimin e vëndeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Po si pas njoftimit zyrtar që u publikua të premten në mesdit, në dark do tjetë e pranishme presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, si dhe kryetari i Këshillit Europian, Charles Michel. Gjithashtu do tjenë të pranishëm edhe liderët e vëndeve të Balkanit që janë antarësuar në Bashkimin Europian, respektivisht kryeministrat e Kroacisë, Bullgarisë dhe Rumanisë, ndërkohë që Slovenia ka dërguar përgjigje se për arsye objektive nuk mund të marrë pjesë në këtë takim. Nga liderët e rajonit do të asistojnë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe ai i Malit të Zi Jakov Milatović, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski dhe kreu i Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës Borjana Kristo. Sipas burimeve nga zyra e shtypit e kryeministrit të grek, Shqipëria që u ftua në darkë në nivelin e presidentit të Republikës nuk do të marrë pjesë. Nga pala shqiptare nuk ka ende në një shpjegim për mos pjesëmarrjen e presidentit Bajram Bega, që nuk besojmë që ta ketë marrë vendimin pa u konsultuar edhe me kryeministrin Edi Rama. Kështu që dashur pa dashur, mendja shkon tek atmosfera e tensionuar që po vazhdon qysh prej 3 muajsh në raportet Athinë-Tiranë, pas arrestimit të kandidatit për kryetar bashkie të Himarës, Fredi Dionis Beleri. Klima e shkëlqyer deri në mesin e majit bëri që ky incident dhe reagimet që pasuan të kenë efektin e një rrufeje në qiell të kthjellët, një rrufeje të fortë që dëmtoi shumë shka. Gjithsesi, takimi i krerëve të Bashkimit Evropian dhe liderëve të rajonit në një darkë, qoftë edhe informale, është një rast mjaft i mirë, të cilin mendojmë se Tirana nuk duhet ta lindte pa përgjigje pozitive, nuk duhet ta lindte pra pa pjesëmarrje. Sepse, nëse dikush e interpreton këtë si një karshillik të Tiranës ndaj Mitsotakit apo karshillik të Edi Ramës ndaj Mitsotakit, në fakt karshillëk i bëhet institucioneve të Bashkimit Evropian dhe homologëve të vendeve të rajonit.